Mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Pas blokadës disa javore institucionale, kreu i lëvizjes vetëvendosja Albin Kurti ka folur për herë të parë mbi zhvillimet që kanë shkaktuar ngërqin politik. Në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje, Kurti tha se nuk është i interesuar për qeveri tranzicionale, por për një qeveri normale. A i shtoi se mund të bëj kompromis për formimin e qeveris, por jo edhe për konstituimin e kuvendit dhe për emrin e kandidatit për kryetar të këtij institucioni, teksa mohon se vetëvendosja është bllokuese e procesit. Para antarëve të Këshillit të Përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje, kryetari i kësaj partie Albin Kurti tha se në Kosovë nuk ka krizë institucionale e politike, por vakum kushtetues. Ai refuzoi idenë e kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjiku për qeveri tranzicionale, duke thënë se është i interesuar për qeveri normale. Lidhja Demokratike e Kosovës në vitin 2020 bëri koalicion me neve lëvizjen vetëvendosje. Tani pas reformave do duhet të ishte edhe më e lehtë të bënin koalicion me neve, por nuk po ngjan ashtu. Ndoshta rruga e re ka preferenca tjera. Ne duam qeveri normale, jo qeveri të përkohshme apo tranzitore, apo teknike, apo qeveri të opozitës, e cila dorën zemër paraqet një tokë fjalësh paradoksal. Opozita është opozit pikërisht për shkak se nuk është qeveri. Qeveria e opozitës thjesht nuk është e mundur. Nuk kemi krizë sepse institucionet dhe mekanizmat e shtetit demokratik funksionojnë. Organet e rendit dhe të sigurisë veprojnë. Ligjet respektohen, e zbatohen, vetëm kuvendi i ri i Kosovës për legjislaturën e 9 ende nuk është konstituar. Kurti tutje theksoi se mund të bëj kompromis në negociata për formimin e qeverisë, por jo dhe për konstituimin e kuvendit, duke nënvizuar se LVV-ja nuk është bllokuese e procesit. Ai bëri të ditur se kandidatja e tyre për krye parlamentare mbetet Albulena Haxhiu. Disa thonë dikë tjetër, por jo Albulena Haxhiu. Disa thonë e pranojnë vetëm këtë apo atë emër, e disa të tjerë thonë askë nga lëvizja vetëvendosje. Por propozimi është i yni, jo i tyre. Ne nuk po kërkojmë që Albulena të jetë propozimi i tyre. Dhe kuvendi konstituohet kur të votohen edhe 5 nënkretarët, jo vetëm kur të votohet Albulena Haxhiu për kryetarët kuvendit. Unë mund të bëj koncesione e kompromise në negociatat për formim të qeverisë. Kështu ka qenë çdo herë. E për çfarë do ta kem përgjegjësinë, sepse të drejtën dhe detyrën, por jo dhe për konstituimin e kuvendit, që na takon të gjithve, sepse na bën bashkë secilin. Ne nuk kemi bllokuar, sepse ne kemi propozuar kandidatën tonë. Bllokimi vjen prej atyre që votojnë kundër, ose atyre që nuk votojnë fare për ta pamundsuar kvorumin. Një ditë më parë, Kuvendi i Kosovës dështoi të konstituohet për të 13-ën herë me radhë, ndërsa seanca e radhës do të mbahet të dielën. Ngërçi aktualisht është tek formimi i komisionit për votim të fshehtë, formë të cilën po e kundërshtojnë partitë e deritashme opozitare dhe lista serbe, duke e cilësuar si kundërkushtetuese. Kush abstenon? Deklarimeve të kreut të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti se në Kosovë nuk ka krizë institucionale, i ka reaguar deputetja e PDK-s Vlora Qitaku. Ajo i ka kërkuar Kurtit dhe partisë të tij që të këndellen dhe të mos e mbajnë peng Kosovën. S'ka krizë institucionale, pas ka thënë Albin Kurti. Ndërkohë zgjedhjet kanë përfunduar para më shumë se 3 muajsh dhe Kosova ende është pa kuvend funksional dhe pa qeveri legjitime. Për Albinin nuk ka krizë as institucionale, as politike e as ekonomike. Ai nuk e rritjen e çmimit të energjisë e as kostos të jetesës. Këndelluni, keni mundësi të zhbllokoni situatën, mos e mbani peng Kosovën, sepse ajo është shumë e madhe dhe më e rëndësishme se egoja e Albinit, ka shkruar Qitaku në Facebook. E zgjedhjet e reja po shihen si mundësi për të dalë nga ngërçi rreth konstituimit kuvendit. Partitë politike tashmë janë shprehur të gatshme për zgjedhje në rast se nuk arrihet pajtueshmëri mes tyre për të zhbllokuar situatën. Ftoj
akën dhe një Blokada e krijuar në Kuvendin e Kosovës që nga 15 prilli po shihet si një paralajmërim për zgjedhje të reja si mundësi për të tejkaluar ngërçin. Partitë politike tashme vetë se kanë shprehur gatishmëri për zgjedhje në rast se nuk tejkalohet kriza, ndonse disa prej tyre këtë mundësi e shohin si opsion të fundit. Kryetari i lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti tha se zgjedhjet e parakoshme mund të mbahen, por që rezultati i partisë së tij mund të thellohet. Zgjedhjet mund përsëriten, por edhe rezultati jo vetëm që mund përsëritet, por edhe mund të thellohet në favor të lëvizjes Vetëvendosje. Edhe në PDK shprehen të gatshëm për zgjedhje të reja në rast se nuk zhbllokohet situata në Kuvend. PDK-ja ka qenë dhe mbetet e gatshme përkundër vullnetit që nuk e shef të dorës së parë në interes të vendit që tash të bllokohen institucionet dhe filloj procesi zgjedhor. Megjithatë, ne kemi qartësuar dhe kemi kërkuar nga gjitha subjektet politike që të reflektojnë në favor të interesit shtetëror. Në LDK ndërkaq thonë se në rrethanat aktuale nuk mund të ketë zgjedhje. Në shtatën që jemi, as zgjedhje nuk mund me pas. Se për me pas zgjedhje do të mu konstituu legislatura e këtij kuvendi. Të ne kur api konvenon kjo, për mes me shku të api tjetër e ndërtimit qeverisë. Profesori universitar i së drejtës kushtetuese Mazlum Baraliu ndërkaq thotë se për të shkuar në zgjedhje të reja, fillimisht duhet të ketë konstituim të kuvendit. Dhe patjetër që do të ulen dhe të merren vesh për zgjedhjen e duhur në kuvend me kryetar dhe nënkryetar dhe një marrëveshje për shkuarjen në zgjedhje të reja që do të thotë pas konstituimit të kuvendit shpërbërja e parlamentit dhe shkuarja në zgjedhje të reja të parakoshme dhe të jashtëzakonshme. Mundësia për zgjedhje të reja pason mos pajtueshmërinë e partive politike rreth konstituimit të kuvendit. Në zgjedhjet e nënshkurtit, lëvizja Vetëvendosje mori mbi 42% të votave. Numër ky jo i mjaftueshëm për të formuar institucionet si e vetme. Kosova duhet të themeloj institucionet e reja sa më shpejt që është e mundur, ka thënë drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Suedeze për Bashkëpunim Ndërkombëtar Jakob Granit. Ai thekson se mungesa e qeverisë re pengon vendin në diskutimet me Bashkimin Evropian për procesin integrues si dhe dialogun me Serbinë. Ndër të tjera, ai ka vlerësuar se BE-ja duhet heq masat ndaj Kosovës pa vonesa. Zvarritja e procesit në krijimin e institucioneve të reja të vendit për shkak të mosmarrveshjeve politike po shihet me skepticizëm nga përfaqësues të organizatave ndërkombëtare që veprojnë në vendin tonë. Drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Suedeze për Bashkëpunim Ndërkombëtar Jakob Granit vë në pa pasojat që mund të shkaktojë kjo zvarritje në shumë aspekte politike e ekonomike në rrugën integruese, por edhe në procesin e dialogut me Serbinë. The government is now being formed. Të udhëheqësh një vend pa qeveri është gjithmonë një sfidë, sepse administrata publike dhe institucionet vazhdojnë punën e tyre dhe mandatin e tyre, por mungon drejtimi politik. Kjo e pengon vendin në diskutime të rëndësishme me fqin për dialogun e normalizimit, por edhe në dialog me Bashkimin Evropian, si një mbështetës kyç i përparimit të vendit drejt antarësimit në BE. Pra është e rëndësishme të kemi një qeveri në vend sa më shpejt për të drejtuar të gjitha institucionet publike në vend. Zyrtari suedez thotë se Kosovës i duhet një qeveri solide që negocion me Bashkimin Evropian për largimin e masave ndëshkuese, të cilat bloku i ka vendosur Kosovës më 2023. Madje ai deklaron se edhe mosdhënia e mjeteve të parafinancimit të BE-s për Kosovën në kuadër të planit të rritjes ndërlidhet me masat ndëshkuese ndaj saj. Sa e kuptoj unë lidhet me masat që janë vendosur, të cilat BE-ja dëshiron të shohë si pjesë e përparimit të dialogut me Serbisë dhe Kosovës, por edhe çështje të brendshme. Prandaj është e rëndësishme të adresohen ato masa sa më shpejt për të rifilluar dialogun i cili mbështetet nga BE-ja dhe gjithashtu nga Suedia, në mënyrë që rruga drejt antarësimit të përshpejtohet. Kjo do të lirojë edhe financimin. Financimin nga plani i rritjes dhe IPA janë të lidhura me statusin e masave, kështu që në këtë aspekt janë të ndërlidhura. Duke folur për rolin e Agjencisë Suedeze për Bashkëpunim Ndërkombëtar në Kosovë, Granit tha se japin mbështetje të konsiderueshme në projekte të ndryshme, por kanë interesim të kontribuojnë edhe në fushën e energjisë.
Shohim fusha të tjera të rritjes që mund të jenë të rëndësishme, si në sektorin e energjisë. Në të gjithë Evropën, tranzicioni drejt energjisë së gjelbër është i rëndësishëm për të dekarbonizuar ekonominë dhe për të gjetur mundësi për energji të rinovueshme dhe stabilizimin e sistemit energjetik. Këto janë fusha që dëshirojmë t'i eksplorojmë më tej. Zyrtari suedez thot se paketa baze mbështetjes për vitin 2024 në formë grantesh për Kosovën ishte rreth 10 milion euro. Sipas tij, garancia për këto projekte është 15 milion euro me shpresë që do të gjenerojë të paktën 60 milion euro investime. Gati 10 ditë pas publikimit të indeksit për lirinë e medjave, në të cilin Kosova ka psuar rënje për 20 pozita, Kryeministri në detyrë Albin Kurti e komentoi atë, por mohoi përgjegjësinë për gjetjet e raportit. Sipas tij, në Kosovë nuk ka mungesë lirisë së shtypit, ndërkaq për rënje në indeks ai fajsoi vetë mediat. Për rënjen e thellë të Kosovës në indeksin vjetor të lirisë së shtypit të reporterëve pa kufi, sipas kryeministrit në detyrë Albin Kurti, janë përgjegjëse vetë mediat e jo qeveria. Ai madje akuzoi gazetarët për mungesë të profesionalizmit. Gjendja ku kanë rënë edhe në rënjet besimit në publik është jo si pasojë e ndikimit të qeverisë, po e kontrollit pronarëve dhe mungesës së profesionalizmit. E mund ta zbatojmë kollaj si qeveri profesionalizimin gjithnjë më të madh të sa më shumë mediave në Kosovë. Të gjitha trajnimet që janë të nevojshme, të gjitha mësimet e shkollimet e larta që janë edhe pjesë e luftimit të dezinformimit, të informimit profesional, por edhe të kundërshtimit të çfarëdo përpjekje për luftë hibride, ne jemi të gatshëm që të financojmë. Por nuk krijojmë marrëdhënie të drejtë për drejtë me media të caktuara e emra të përveçëm gazetarësh, redaktorësh, pronarësh, akroredaktorësh. Në raportin e reporterëve pa kufi për vitin 2025, Kosova u rendit e 99 nga gjithsej 180 shtete, apo 24 pozita me poshtë nga ku ishte vitin e kaluar. Raporti vë në pas se gazetarët në Kosovë janë shënjesër e vazhdueshme e sulmeve politike dhe quhen pa të drejtë bashkëpunëtor të armikut. Gjithashtu kritikohet miratimi i ligjit për KPM-n që politizonte këtë organ të pavarur. Por kryeministri në detyrë Kurti u shpreh bindur se në Kosovë ka liri të shprehjes dhe të mediave dhe se partia e tij ka hequr politikën dhe pushtetin nga mediat. Është për keqardhje rënja e thellë në indeksin e reporterëve pa kufi. Në Kosovë jam i bindur se jam dëshmitar nga jetesa e përvoja e përditshme që në Kosovë ka liri të shprehjes dhe ka liri të mediave. Në raportin e pulsit publik të UNDP-s, krahasuar me vitin 2021, qytetarët e Kosovës besojnë që liria e shprehjes e mediave është rritur për 12%. Ky është indeksi që duhet ta përmirësojnë mediat. Ajo që qeveria ka bërë është që e ka tërhequr ndikimin dhe përzierjen në punët e medias. Qeveria e vetëvendosjes e ka hequr politikën dhe pushtetin nga mediat. Para nesh, pushteti dhe mediat ishin së bashku. Madje edhe në festa e në pushime. Ne kemi hequr financimin e pushtetit ndaj medias për të mos ndikuar në to. Reagimi Kurtit për rënjen e Kosovës në indeksin vjetor të lirisë së shtypit të reporterëve pa kufi erdhi 9 ditë pas publikimit të këtij raporti. Shtrëngtimi i rrymës nga zyra e rregullatorit të energjisë ka rënduar jetesën e qytetarëve, të cilët tashmë shprehen të zhgënjur përballë çmimeve gjithnjë në rritje. Për këtë gjendje, ekspertët e ekonomisë kërkojnë ndërhyrje urgjente nga institucionet. Rritja prej 16.1% e çmimit të energjisë elektrike në Kosovë ka shkaktuar valë të re të shtrëngtimit produkteve bazike të vendit dhe ato të importuara. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Lulzim Rafuna ka shprehur shqetësimin se ky shtrëngtim po godet qytetarët në dy drejtime. Nga njëra anë po humbet vlera e paras për shkak të inflacionit dhe nga ana tjetër po ulet standardi jetësor.
Qytetarët po dëmtohen dy herë, në kuptimin që pi u vlera e paras dhe pi uli standardi jetësor. E para është përmes rritjes së çmimit të energjisë elektrike në ekonominë familjare dhe e dyta përmes rritjes së çmimit në produktet tona vendore, duke përfshirë ato që importohen për shkak tendencës së rritjes së inflacionit jo vetëm në tregun e Kosovës, por në tregun e Bashkimit Evropian. Institucionet e vendit i çdosh me urgjencë me reagu nëpërmjet politika fiskale, nëpërmjet politikave monetare, në kuptimin nëse ne nuk prodhojmë valutë, po me pas se çka mund me subvencionu interesat e, për shembull, interesat e kredisë për prodhuesit tanë, po edhe për eksport që janë, dhe e dyta me pa mundësinë se ku ka hapësirë me subvencionu ço biznesin, ço fshëtarin e Republikës Kosovës për mos me vrejt këtë rritje ose këtë tendencë të rritjes së çmimeve. Edhe njohësi tjetër i ekonomisë Mustaf Kadria i thot se me vendimin e ZRE-s për shtrëngtimin e energjisë, jeta e qytetarëve do të rëndohet edhe më shumë. Me vendimin e ZRE-s do të ketë efekt zinxhiror me efektin e dominës në ekonomisë së quhet. Pra tash jem para një aktit kryer që si pjesa gastronomisë, po ashtu edhe buka, pra në çdo ditë më shumë, po kemi ngritje të çmimeve në vazhdimsi. Pra shtetin vend që të merr hapa në lehtësimin e jetës së qytetarit, në ngritjen e mirëqenies së jetës së qytetarit. Për fat të mirë, shteti me vendimet e veta po rëndon çdo ditë më shumë jetën e qytetarit. Ndërkohë qytetarët shprehen të revoltuar me rritjen e çmimeve, sidomos ata me të ardhurat të vogla. Çmimet në Kosovë janë kur ma kesh në këngon, janë rritë 80%. Janë bëhe që asë një pak nuk i pagun ato. I le më na pensionerët po jekë mas shumë. Çdo familje jekë veç, paga janë shumë e madhe. Ata vend se mi zbrit, pi hypin. Veç për barna që po shkojnë bëllë. Hele mo tjerat rrallu. Shteti ishtë duhet mas pari, për asaj klasës që ka pagat ma tullta, mi rrit pak pagat, tani mi zbrit çmimet, se shumë çmimet për tepër mirë. Për çmimet, për të nalta jem rroga është e gjatë, dikush në ka rrogë heqë, veç nalta e në çmimet, nalta buka, nalta hacent, e me buka, alo, 70, atë dikush në ka rrogë, dikush ka kushtet. Shumë shtrajt janë, për me jetu shtrajt, që për pensionerve mo, s'ka ku me shku, për gjëshka, ushqimi janë shumë shtrajt. Mos me ndimu, djam të smuj me jetu me pension. Barnat 100 euro, veç barnat e blek. Buka, kretë, djapi, buka, kretë shka është ushqimi, më nëgjes e qelë synë për ushqim, janë shumë shtrajt. Organizatat biznesore në vend kanë kërkuar anulimin e vendimit për rritjen e çmimit të energjisë, vendim ky i cili konsiderohet diskriminues si për qytetarët ashtu edhe për bizneset. Janë bërgati 3 vjetë që kur prokuroria e shtetit udhëhiqet me ushtrues detyre. Plotësim ndryshimet në ligjin për këshillin prokurorial nuk kanë përfshirë ndonjë afat kohor për përzgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit, pozitë që tash e 3 vite vazhdon të mbetet e udhëhequr me ushtrues detyre. Presidentja Vjosa Osmani nuk i kishte dekretuar emrin e Blerim Isufajt për kryeprokuror të shtetit për më shumë se 1 vit, edhe pse ai kishte marrë më së shumti vota nga 4 kandidatët e tjerë për shkak të, siç u tha, disa shkeljeve ligjore, deklarime këto të cilat Këshilli Prokurorial i Kosovës i kishte cilësuar të pabazuara dhe tendencioze. Prej asaj kohe, kur gati janë bërë 3 vjet, sistemi i drejtësisë vazhdon të funksionojë me ushtrues detyre të kryeprokurorit të shtetit. Por as ligji i ri për Këshillin Prokurorial të Kosovës, i cili pritet të hyjë në fuqi nga viti 2026, nuk parashikon një afat kohor për emrimin e kryeprokurorit të shtetit. Instituti Demokratik i Kosovës vlerëson se mos përcaktimi i një afati të qartë për dekretimin e kryeprokurorit nga ana e presidentës është një mangësi serioze. Unë mendoj që kjo ka qenë fatkeqësia e këtij projekti, fakti që nuk është aprovuar kërkesa jonë që të vendoset një afat strikt për presidenten, se kur ajo vendos mbi çështjen e dekretimit të një kandidati të prokuror të shtetit, po megjithatë ky propozim nuk ka kaluar dhe nuk ka asnjë ndryshim sa i përket procedurës së emrimit të kandidatit për prokuror të shtetit, mbetet ashtu siç është në ligjin e vjetër dhe ashtu do të jetë edhe në ligjin e ri, dhe kështu që ende është e paqartë se si do të vazhdoj ecuria më të tjeshme ose kjo saga e ushtrimit të detyrës së
se pozitës e kërkërorit të shtetit. Edhe hulumtuesi i Institutit Kosovës për Drejtësi Flamur Kabashi thot se plotësim ndryshimi i ligjit të KPK-s nuk ka sqaruar se si do të veprohet për një zgjidhje më të shpejtë për pozitën e kryeprokurorit të shtetit. Ta shetutje me këtë ligj, me plotësimin, ndryshimin dhe merisit që janë në këtë ligj, nuk është që është definu dhe është sqaruar qartë se si do të veprohet, mirë po Këshilli Prokurorale i Kosovës e ka me dije që emri i Blerimi Sufajt është refuzuar nga presidentja dhe Këshilli Prokurorale i Kosovës duhet ta zhvillojë procedurën e konkursit sërish dhe të dalë me emër, domethënë të zhvillojë një procedurë që është tërësisht e bazuar në meritokraci dhe në dispozitat ligjore në fuqi. Përkundër kësaj paknatësie, Kabashi i IKD-s beson që ndryshimet e reja do ta luftojnë korporatizmin në Këshillin Prokurorial të Kosovës. Pikërisht ky ligj ndoshta do të jetë përgjigja më e mirë e mundshme që do ta largojë këtë mendësinë korporatiste, mendësinë asaj që një grup i caktuar udhëheq dhe funksionon në emër dhe interesa të veta. Ndryshimet e parashikuara në ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës u patën kundërshtuar nga vetë anëtarët e këtij institucioni. Ky ligj për herë të parë nuk e kaloi testin e gjykatës kushtetuese, por me përfshirjen e ndryshimeve të kërkuara nga kushtetuesja, më pas kaloi filtrin e kësaj gjykate për herë të dytë. 2 persona kanë humbur jetën si pasojë e shembjes së dheut në Gramsh të Shqipërisë sot, siç ka njoftuar policia, bazuar në raportime në Shqipëri, rasti ka ndodhur në fshatin Holta. Dyshohet se gjatë punës në një kantier ndërtimi ka ndodhur shqitja masive e dheut dhe nga dhejo janë zënë të rinjt AB 22 vjeçar dhe EL 32 vjeçar. Policia ka njoftuar se po vazhdon hetimet. Në Shkup u mbajt forumi i dytë studentor, ku studentët nga rajoni diskutuan për sfidat e përbashkëta në arsimin e lartë dhe nënshkruan një deklarat për njësimin e diplomave në Ballkan. Pavarësisht se janë nga shtete të ndryshme, studentët e rajonit përballen me probleme të ngjashme. Për të folur për to dhe për të kërkuar zgjidhje për sfidat që kanë përpara, të rinjt u mblodhën në Shkup në forumin e dytë studentor. Studentë të Maqedonisë, Veriut, Shqipërisë, Kosovës dhe Serbisë nënshkruan një deklaratë të përbashkët e cila, siç tregoi Blendo Odaj nga Forumi për ndryshime në arsim, ka për qëllim të bëjë një lloj presioni për përshpejtimin e procedurës së njësimit të diplomave të universiteteve nga Ballkani Perëndimor, që është në kuadër të procesit të Berlinit. Më pas do të votohet edhe rezoluta studentore, ku një ndër pikat e rëndësishme që do të jetë është krijimi i një që kërkojmë nga institucionet e arsimit në Maqedoni, është krijimi i një fondi të pavarur investues për në arsim, që të investohet jo vetëm nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, por edhe nga sponsorë të tjerë, dhe do të lejojë një farë barazie më gjerë të aspektit financiar të universiteteve dhe të arsimit të lartë në vend. Ajo që theksuan përfaqësues të organizatave studentore të shteteve të rajonit është rëndësia që ata të qëndrojnë të lidhur mes vete dhe bashkërisht të veprojnë si për përmirësimin e cilësisë në arsimin e lartë, po ashtu edhe në luftën ndaj korrupsionit dhe jo transparencës. Ideja jonë është që bashkërisht jo vetëm të shpërndajmë ide të ndryshme, jo vetëm që të ndërlidhemi në aspektin kulturor, mirë po edhe të vazhdojmë për përmirësimin e nivelit të lartë të arsimit, mirë po edhe jo vetëm. Bashkimi besoj që na sjell jo vetëm fuqi nërmjet organizatave, mirë po edhe nërmjet shtetit tonë. Ono što je jako bitno što se trenutno dešava u Srbiji. Ajo që është e rëndësishme që tani po ndodh në Serbi është një energji e re, që studentët kanë ndërmarrë në një farë mënyre ta udhëheqin popullin, që shteti të udhëhiqet ashtu siç duhet udhëhequr, dhe më pëlqen që ajo energji përcillet edhe në shtete tjera në rajon dhe Evropë. Kako regiona, tako i Evrope. Dhe duke ditur që studentët tjerë studentore ka shumë probleme në vazhdimsi, iniciativat të tjera tregojnë se studentët janë gjithmonë aty për treguar se si gjëra që ne i marrim arbitrare jetën e përditshme, në fakt janë shumë të brishta dhe si ne mund të kundërvihemi gjithmonë atyre për ta bërë jetën tonë dhe jetën e gjithë komunitetit më të mirë. Ky ishte forumi i dytë studentor që u mbajt në 2 ditë të ndryshme me folës të ndryshëm, duke diskutuar për problematika që prekin kryesisht të rinjt. Edicioni i këtij viti u mbajt në sloganin "Çohu, ngrihu për të drejtat tona, për njëri tjetrin, për të ardhmen që meritojmë".
Trajtojmë tani fenomenin e mbiemrit për gratë e kurorzuara. Në shoqërinë tonë duket krejt normale, thuajse detyruese që gratë marrin mbiemrin e bashkëshortit, por jo që ta mbajnë mbiemrin e vajzërisë. Por çfarë thonë qytetarët për këtë? Emri dhe mbiemri çdo njeriu është identiteti i tij. Sa e ruajmë ne atë që na bën vetvetja? Pyetja që do ja bëjmë sot qytetarëve është mbiemrin e babës apo të burrit. E se a ka probleme me këtë formulim, do ja lëm në dorë vetë qytetarëve. Por mendoj që është zgjedhje personale e individit, pavarësisht se si ndihet personit të mbajë dy mbiemrat apo njërin mbiemër. Kështu që nuk mendoj që është diçka obligative, mendoj që është zgjedhje personale. Mund t'i mbajnë të dyat apo vetëm njërin. Sipas mendimit tam, të dytë, pse jo? Për arsye që nesër kur do të lindin fëmija, që do të dallohet është nona, a është saktë nona apo s'është? Do të bëhet njëjtin mbiemër, respaku dytë. Unë mendoj se ma mirë është me i mboj dytë. S'kysh prish puna, dhe nësë problem. Duhet ta ndëroj them. Të burrit. Ne jemi patriarkal. Faleminderit shumë, por ne jemi patriarkal. Marrja e mbiemrit të burrit nga shumica e grave nuk ka arsye më të theksuar se sa arsyeja patriarkale, që shpesh del edhe si e padiskutueshme. Tradicionalisht është e vërtetë që gratë kanë marrë mbiemrin e burrit për disa arsye, por arsyeja kryesore sipas mendimit tim është arsyeja patriarkale tradicionale, sepse edhe nëpërmes marrjes mbiemrit të burrit ti sikur ke dashur ta krijosh një identitet tëndin të ri. Kjo është bërë për shumë arsye, por në rand parë ajo ishte, dhe me thonë përmbushja patriarkale për të qenë në posesivitet të gruas. Edhe në Kosovë, deri në vitet e fundme nuk është folur shumë për këtë çështje, sepse me automatizëm përgjithsisht gratë si janë martuar e kanë marrë mbiemrin e burrit pa biseduar për këtë tema, sepse kjo është një çështje më shumë tradicionale, kulturore, patriarkale, si të duash, dhe as që është biseduar. Të ralla kanë qenë gratë të cilat e kanë mbajtur mbiemrin e vajzërisë, mbiemrin e vet, duke treguar identitetin e tyre. Ashtu si që pritej, ajo që ka ndikuar është patyshim patriarkalizmi mjaft prezent i shoqërisë sonë. Mbiemri është ajo vija e gjakut, dhe nuk është shqyrtësu, për shkak që asnjëherë nuk janë përmbys të norma. Shtëpia, ka shku pasuria, pronat, e gjitha kanë shku me vijë gjakut, edhe mbiemri ka shku i tillë, sepse ndërlidhet me trashëgimtarin. Trashëgimtari ka qenë çdo herë burri, djali, edhe prandaj ka ndodhur e tillë. E rëndësishme është që ligji i vendit tonë i jep gjithë secelit mundësinë që të vendosë rreth mbiemrit të vet, por se sa mentaliteti jonë realisht lejon lirinë e zgjedhjes, mbetet një pikpyetje e madhe. Mirupafshim në edicionin e radhës.